Po, në opinionin publik është krijuar e perceptimi sikur PDSH-ja është strukur të BD. Është shkrirë në fakt të BD. A i qëndroni i asaj ende që BD duhet të shkojë në opozitë? Duhet një të një argument për këtë që ta përshemë. Se ne jemi të BD-ja, nuk ka është në fakt asë një argument, absolutisht. Me gjitha të duhet, unë mendoj, Cezarit të jipe të jetë që i takon. Cezarit të takon se ljufta politike, rejtë dhe isë, vetëm rikëtheheni në historik të 20 vjetë të fundit, e për dëshës nuk ka pas sukses bashkë për fajnë e këtë në listresve si zjadina dhe në stërmenje në tjerë, erufia i mërë. Dhe kjo sot tregon se kjo mënyrë e veprimit të goditjes se her pas hesme të për dëshës njëherë me elemente politike, të njëherë me elemente lufthara, se vitin 2001 BD-ja ka godit të shën me elemente lufthara, e ta e me likviduar presidencë politike. Por në anën tjetër ju, me në jo ju, njëzit që me bëjnë kështu, asë njëherë nuk duhet të pritmi për këdëshët se lehet si dhe mija, si irracional. Ne jemi gjithmonë racional në këtë drejtim. Ja, racionaliteti jo është në momentin që një forcë politike, një lider, bindet se kjo është rruga që të shohë drejt shpëtimit shqiptarëve të maqinit që është rruga drejt integritetit evropian, dhe fabrisis kjo e NATO-s, ne nuk prim luft me ta. Nuk më ndani së shemë nëse është ma aktuale pëdhia, po ju i dini që farë për plasje është fëzishme ka pasë në sëndesit e mëzë në PDSH-s. Dhe ju nuk të bëni edhe pyjtjen tjetër, të përshë ju ti dat luft e kimo sot të përshëtëti dhe së të mëndë që rejsë si në nëndësit. Atë në sëndesit e mëzë, se kalë ka ambasadër amerikanë, atë në sëndesit e mëzë, fatale kundër NATO-s, në kohën e në Milosevicit, qëndërime gatis, apo të njëta në Milosevicit, kretë, sisht një. Unë me ndoje se kjo është një pasë politike tjetër. Dhe për përbëllë këtu. Të gjithë këta eksponent që shtri një lërsim të këtirë, duke filluar nga Bilali, apo të tjerë, ata shumë më përpara se ne kanë qenë në bashkëshërisën e duke filluar me Zjadirin, me Vidalin, me Afrinin, me Izetin, e këtë pjesë dhe hedurina, apo mbeturina të qeverisës së pasi ju po insistonit, po një të dinjë, po të thëmë qeverisës së jesë në mështë dhe bëdejzë.